është ndëruar me emisionin tonë dhe të juën kuptohet provita. Ky emision, siç po vareni, nuk është duke u realizuar dhe nuk është duke u emetuar drejt për drejt. Ky emision është realizuar në klinikën e smundjeve psikiatrike këtu në Shkup. Më saktë, sonte në provita, bashkërisht me specialist psikiatër, doktor Naser Durmishin, ne do të flasim për ata më të afërmit tonë, më të dashurit tonë. Do të flasim për fëmijët, por fatkeqësisht e dim që një pjesë e konsiderueshme e fëmijëve dhe të rinjëve kanë edhe probleme të ndryshme në shëndetin mental. Fillimisht se çfarë do të thotë shëndeti mental i fëmijëve dhe të rinjëve, do të mësojmë nga vetë psikiatri në fjalë, i cili siç thash punon tashmë vite të tëra në këtë klinikë psikiatrike. Doktor Naser, faleminderit që ndatë kohë që na pranua dhe na mundësua që të hymë në këtë hapsirë këtu, se e dini se këtu është pakës më rënd që të hyet dhe të organizohet që të vim dhe të realizojmë një emision. Po, jemi specifik për shumë gjëra. Edhe për këtë, faleminderit juve për mundësinë që keni dhënë të prononcohen emisionin tuaj për këto probleme të cilat janë tepërse të rëndësishme në jetën e gjithë qytetarëve tonë. Ashtu që gëzohem që a jeni prezent edhe të shfrytëzojmë kohën ashtu si duhet, kenë njerëz një informat mirë, lidhe matë për cilën, edhe ju përgazoj që a keni marrë një iniciativë, për cilën ka shumë pak informata, ashtu që keni bën hapë mirë. Shëndeti mental tek fëmijët, është temë në vete, shumë fëmijë mund të vërejen se diçka dhe thënë, i brengos ata, po madje edhe janë të veçantë në mënyra të ndryshme, por ne disi nuk dimë edhe si të sillemi në raste konkrete, përveç familjarëve të tyre të cilët janë drejt për drejt, domethënë, me probleme të këtilla. Doktor Naser, jeni psikiatër, por do doja fillimisht domethënë të na jepni një sqarim, çfarë në të vërtetë do të thotë zhvillimi mental tek një fëmijë dhe pastaj të ndalemi tek problemet më të shpeshta, më serioze, kuptohet si ti diagnostikojmë, si ti trajtojmë kështu me radhë. Po, tani mirë se erdhët në repartin tonë, jeni në klinikën e psikiatrisë, në klinikën universitare të psikiatrisë në Shkup, në repartin e fëmijëve edhe adoleshentëve, dhe është një problematikë specifike e cila trajtohet relativisht modest në Republikën e Maqedonisë, është jeni praktikisht në kulmin e asaj që ngjan në rrethin tonë për moshën e fëmijëve dhe adoleshentëve. Thotë është pika kulmore e trajtimit të problemeve të shëndetit mental të fëmijëve dhe adoleshentëve, ose të rijve, si ta merrni. Siç e bëtë ju një hyrje të mirë, dhe thotë zakonisht mendim i përgjithshëm është se fëmijët, të rijtë qashtu, po për fëmijët sidomos, se nuk e kanë atë privilegjë të themi të kenë probleme mentale shëndetësore, qërë është një paragjykim shumë i gabimt, rëndësisht i gabimt kisha thënë, pasi se jo vetëm se kanë probleme mentale shëndetësore, por bile problemet shëndetësore mentale tyre janë dukshëm më të rënda, edhe nga manifestimi, edhe nga pasojat, cilët ngelin nga to, se sa tek të rriturit. Një, edhe dy, fëmijët jo vetëm se i kanë problemet e shëndetit mental cilët i takojnë specifik moshës tyre, moshës fëminore dhe të rinjive, po i kanë edhe gjithë problematikën psikiatrike shëndetit mental dhe që kanë të rriturit. Një, në kjo e banë vetë dukshme sepse problematika është dukshme më e madhe më komplekse, dhe dy, se fëmijët janë një, themi, strukturë specifike. Ato janë struktura njerëzore në zhvillimin e sipërm. Për dallim prej një trituri i cili është vetëm i zhvilluar, i definuar, aty çfarë çrregullohet është çrregullimin vetë në atë strukturë e cila është definuar. Ke fëmijë dhe ke riu, problemi është aq më i madh për shkak se keni të njëjtin problem, i cili për shkak se ngjan zhvillimin e tij është më kompleks. E thënë, me fjalë qira të thjeshta ndron dita ditës. Ju sot e keni këtë fotografi mbas gjysëm vjeti veçma, nuk e keni atë fotografi, keni tjetër fotografi, atë çrregullimi realisht është ai i njëjti. Edhe është më kompleks se sa këtë rriturit. Edhe sigurisht se pasojat për shkak se i kanë kap herët janë shumë më të mëdha se i kapën praktikisht tan spektrin e jetës tij. Nga fëmijëria deri në A do thotë kjo, doktor, nëse ju kapa mirë ose ju kuptova mirë se shpesh herë mund ndodhë që probleme mentale mund paraqiten edhe në vitet e më vonshme. Sigurisht. Do të thotë që jo gjithçka ndodh prej fëmijërisë. Gati se shumë gjëra mund të nisin nga fëmijëria, edhe të ndjekin deri në pleqëri, derisa janë gjallë, edhe ka probleme shëndetit mental, cilët ngjajnë diçka më vonë,
secili ka grupe çrregullimeve cilat kanë moshë specifike kur nisin, ashtu. Siç ka specifike për moshën fëminore, ashtu ka për atë adoleshente, triut, tritur, edhe adultve, edhe adultve të vjetër. Na i theksoni disa nga problemet më të shpeshta, për cilat ju mendoni se është domosdoshme ti përmendni parashikuesit të provitës, të cilat janë më të shpeshta dhe gjithsesi ato më serioze, për cilat do të thonë edhe ju jeni mjaft të brengosur. Aq më tepër kur e dim se për këtë kategori të fëmijëve shumë pak jemi të informuar ne, po dhe s'di institucionet të tjera të vendit a bëjnë çmos për trajtimin e mirëfillt të tyre, për këtë ne jemi këtu për të na informuar më saktë, nga se ju jeni drejt për drejt me ta. Do të flasim njëherë për entitetet e patologjisë, domethënë për çrregullimet, edhe specifike fëminore, edhe pastaj pak për do të thotë kapacitetet e trajtimit, kapacitetet në nivel shtetit të Republikës së Maqedonisë. Po spitalit ose si para së gjitha. Spitalit edhe shtetit në servisimin, do të thotë në shërbimin e kësaj kategorie të moshore dhe të patologjisë. Do thotë çrregullimet janë të shumta. Si thash më parë, përveç se i kanë gjithë kategoritë të çrregullimeve, cilët i kanë adultët, të mundshme, i kanë plus edhe kategorinë specifike të vetën, cilët adultët nuk e kanë, po e kanë vetëm fëmijët edhe të rritë. Ashtu që këtu mund themi janë ndarjet bëhen do të thotë në bazë karakteristikave të zhvillimit të fëmijës, po ekziston diçka që quhet klasifikimi ndërkombëtar i smundjeve dhe është një bazament i mirë për kategorizim, edhe nëse mbajmë klasifikimin ndërkombëtar të smundjeve si çdo mjek, atëherë kemi dy subkategori që i takojnë specifik moshës fëminore. Them grupe kategori janë grupe të diagnozave të smundjeve. Në tërsi, nuk kemi 2-3 diagnoza, bile janë shumë diagnoza, janë 73 diagnoza specifike të moshës fëminore edhe të rinjve ose adoleshentëve. Gjithë të ndajnë dy subgrupe të mëdhaja, njëri është e kategorie smundjeve zhvillimore, dhe të çrregullimeve cilët ngjajnë në zhvillimin e fëmijës, edhe këtu nënkuptohen çrregullimet prej 0 vjet, edhe deri në 18 vjet, ndonjëherë 22-23 vjet, në më thanë moshë, është kufiri i si për moshë fleksibil, kurse kurimi kufizimi, kufiri i poshtë nuk ekziston. Do të është prej 0, prej lindjes. Kurse grupi i dytë është grupi i çrregullimeve emocionale behaviorale. Do të kemi një kategori të smundjeve cilat janë çrregullime të zhvillimit, edhe grupi tjetër është çrregullimet emocionale behaviorale po të njëjtën moshë. Të dy këto kategori kanë nga 34 diagnoza, diku më shumë, thotë se të gjithë gjithbashkë janë 73 diagnoza specifike fëminore. Është kjo na bën me dije se kultura jonë shëndetësore për fat keq si edhe shumë kultura tjera, ashtu si e kemi në rrethin edhe mjedisin tonë, është në nivel shumë të ulët, pasi se gjithë e dimë nga kultura e përgjithshme nëse dikush prej neve, jashtë profesionistëve ashtu, ka ide se te fëmijët ka disa diagnoza dhe më i pyet, besoj me bën një anketë, i zbulonin një 3-4-5 diagnoza, njerëzit i din, por jo më tepër se kaq. Ato janë 73 zyrtare. Edhe janë plot kombinacione 2 ose 3 diagnoza që do të pastaj bëjnë një përzierje të gjendjeve, ashtu që numri i gjendjeve që ne i trajtojmë është shumë më i madh se 73 diagnoza. Që do thotë se ky emisioni juaj ka një fushë shumë të mirë të pleshme të punës, edhe ju kisha përgëzuar që ose do të merë iniciativë më të madhe më shpesh. Jo, gjithsesi, derisa ju na pranoni dhe personat ose kolegët e juaj të kësaj fushë, nga se nuk mund të themi se kemi psikiatër që merren kategorikisht me fëmijë, edhe sidomos që janë, domethënë, shqiptar, nga se ju e dini që programi ynë është dhe duhet të përgatit program gjuhën shqipe dhe këtu domethënë edhe ne kemi nevojë normal për juve. Kështu që ndoshta pjesën e dytë pyetjes para prakë do thotë kapacitetet e trajtimit çrregullimeve vetë that, për fat keq, sot në shtet Republikës Maqedonisë jam i vetmi shqiptar i cili merret me patologjinë shëndetit mental në moshën e fëmijëve dhe adoleshentëve. Ka edhe 2-3 kolegë që janë përgatitje dhe janë specializim, do thotë janë gati se në arritjen e pjekurisë profesionale, do thotë dikundi brenda vitit ose dyve që më janë gatshme, do të nisin ato të punojnë, do të ishte shumë mirë.
Po, nevojët janë dukshëm më të mëdha. Dhe ju rasisht, dukshëm më të mëdha. Ju rasisht, do të thonë, këto tema për të trajtuar, do të thonë, duhet edhe bashkëpunimi juaj me ne, apo jo, dhe po që se do të ishte kënaqësi edhe drejt për drejtë, kemi? Po, edhe kështu që, besoj që do e vazhdojmë, po, se kemi nevojë, definitivisht. E tani, përveç kapaciteteve njerëzore, do të si thash, mos ngelim bord se ka edhe të etnitetit tjetër, do të thotë ka psikiatrit, etnikumit Maqedonë, që janë me numër shumë të madh, po për të fëmi, për moshën e fëmijëve ato janë shumë kufizuar. Do të thënë kemi 3 mjek kufizuar. Po, çfarë njësoj është shumë pak. Ashtu është, domethënë, edhe ekzistojnë limitet e gjuhës, sigurisht se psikiatria është. Llogaritë nëse një fëmijë nuk flet gjuhën maqedone dhe sa mund shprehet me një mjek. Kush pa cilën nuk mundet, kondicia sine qua non është të kuptohesh. Po sigurisht se kolegët kanë përvojë të madhe, është më jetësore dhe e kuptojnë edhe pacientët të etnikumit ton, mirë po sigurisht se gjuha është kategori limituese dhe ka nevojë për shumë atë për mjek të shëndetit mental të popullatës shqiptare. Po edhe pjesa tjetër nuk lulzon, thash janë 3 mjek maqedonë për vojë, deficit edhe ka plot që vetëm përgatitjen e sipërme, mirë po gjithë këto janë numra shumë të vogël në krahasim me nevojat. Në qoftë se vetëm i cekim nevojat, qoftë jemi një shtet po themi se jemi dikunde 2 milion banor, logaritnja nga ato kategoria e fëmijëve, që do të jetë dikunde 2-300.000 individ në shtet, 15% që i këtyre kanë nevojë për psikiatër fëmijëve. Ajo në gjithë se tani e kalkulem, është një numër dikunde 40-50.000 fëmijë. Ato nuk mund t'i servisojnë 3-4 mjekë. Para se të ndalemi edhe në ato detaje, doktor, se cilat janë smundjet më të shpeshta, dhe një sqarim i lutem. Ku, në çka dallon, domethënë, ky institucion me ato institucione tjera ku fëmijët me nevoja të veçanta mentale, domethënë, qëndrojnë, jetojnë. Ju lutem, nga se këtu është duket klinik, spital, dhe këtu është një dallim që duhet ta sqaroni se shumë prindër nuk e dinë, domethënë, se a duhet të sjellin fëmijët këtu apo duhet t'i lënë atje, breve lart poshtë në vërtet, po. Para se të futen në atë temë, do të cekim edhe variablën e fundit, e cila ishte para prake në pyetje, edhe është në lidhje me pyetjen cilat e bëhen tani, a është përmendëm personelin, përmendëm kualifikimet, po të përmendim edhe kapacitetet hapsinore. Do thotë, kjo këtu ku jeni, është për fat keq, reparti i vetëm për shëndetin mental për moshën e fëmijëve dhe adoleshentëve në shtet. Në shtet. Kemi 15 krevat, hospital, edhe kemi ambullantën, çfarë bëjmë shumë punë, edhe mendojmë se si një pjesë të madhe të problemit zgjedhim, po është larg prej asaj që janë nevojat. Sigurisht. Kjo është spital, ambulanca ditore është e veçantë, plus është në këtë, po organizohet një tan hapësirë, është që nuk është e veçantë. Në hapësira është kjo. Tani, për dallim prej institucioneve tjera, do thotë ku njësoj njerëzit mund gjejnë shërbime të niveleve caktuara, edhe një diapazoni caktuar të zgjedhjes problemeve të fëmijëve të vet, është, si që thashtë në fillim, kulmorja në shtetë. Është repart në klinikën universitare të psikiatrisë në shtetë. Ajo në nënkupton shërbim terciar mjekësor, që rëtë thotë që mbi këtë shërbim në Maqedoni nuk ka. Është vetëm jashtë shtetit. Ne jemi kulmi. Qerët janë gjithë dikundi në bashkëpunim me ne, janë të nivellit sekondar dhe primar. Sekondar dhe të janë spitalet edhe spitalet klinike, shtëpit e shëndetit, spitalet e përgjishme, poliklinikat e ndryshme në për shtet, cilët kanë në shërbimet e veta edhe shërbimin psikiatrik, i cili gati se gjithmonë është psikiatri përgjishëm i pa profilizum për psikiatrinë e fëmijëve. Mirë po një shërbim bazike dhe një orientim të mirë, mund t'ja sigurisht se edhe i psikiatri të fëmijë. Definitivisht, po, spaku, po, një diagnoze, pas taj të cilët ose spaku t'ja caktoj rrugën, se ku duhet t'a kërkojnë zgjidhjen, edhe pas taj t'vinë këtu këne, edhe spari njërë të bëhet diagnostika si që duhet, edhe pas të programohet trajtimi edhe të mbrijet në një farë rezultat. Sigurisht se për çrregullime edhe probleme të caktuara specifike domenës shëndetit mental të moshës të fëmijëve, edhe trive ka edhe institucione tjera në shtetë cilat meren me gjëra specifike, si është e enti për tri fëmijë dhe tri në Simpo, thotë ku njësoj trajtohet një pjesë e problematikës të shëndetit mental të moshës fëminore, mirë, po ato nuk janë shërbim terciar, do të janë shërbim sekondar. Si më te por është si një përkujdesje për ata fëmijë nëse nuk gaboj, apo? Përkujdesje, një diagnostikë e mirë, ka edhe trajtim të problemeve të caktuara. Ne kemi edhe shtëpin tjetër ku është në fushën e Topanës, në atë lagjë, andej, gjithashtu mendoj se është për ka edhe shtëpia shëndetit qera, ka edhe qëndrime ditore ku
jepen shërbimet saktuara për... Atëherë shkojmë kështu cila diagnoza i trajtoni ju në këtë klinik dhe cilët fëmijë me çfarë smundje. Nga se akoma ende nuk mbritëm tek smundjet me diagnozat. Po, te diagnozat. Edhe te materiali i punës praktikisht. Po pastaj po do të dalim edhe te materiali i punës. Tani, do të thotë nga diagnozat cilat i trajtojmë për këtë subkategori moshore, do të thotë fëmijët, adoleshentët, edhe tritë e ri, janë gjithë diagnozat e mundshme cilat paraqiten në këto moshë, dhe të të nga ato specifike fëminore, si thash, ato zhvillimore, nga 0 vite deri 18 ose 22-3, si që është e përshem nga moshët më të hershme, diagnozat zhvillimore, është autizmi, sindromat e ndryshme nga spektri autistik, Asperger, qire, qire. Kemi çrregullimet ADHD, dhe më të çrregullimet e vëmendjes dhe hiperaktivitetit, çrregullimet e ndërlidhjes emocionale, dhe të me prindët, deri ke psikozat, cilët janë çrregullimet serioze të moshave, të rive edhe të fëmive, edhe gjithë bollësi i çrregullimeve mentale, cilët të takojnë triturve, mirë po mund gjinden edhe në këtë kategoritë moshore, edhe grupi i dytë, çrregullimet emocionale dhe behaviorale, cilën kështu thjesht tan takojnë më shpesh ti çrregullimet cilët fëmijët i ndjekin gjatë zhvillimit derisa në familje, të atachmenti me prindët, mos lidhje mirë me prindët, kualitative, të themi ashtu, cilët pastaj mund t'jenë një rranjë, zhvillimi për çrregullime më serioze, më vonë, edhe si reperkusion në sjelljen e fëmijëve, ndaj familjes, prindve dhe rrethit familjar shtëpisë, në hapin e dytë kur ky fëmijë del nga shtëpia dhe shkon në shkollë, nëse në shkollë, në moshë parashkollore dhe shkollore, adaptimin në shkollë, nxënja e njohurive të reja, mësimin, ndjekja e procesit në arsimor, ndërlidhja me stafin pedagogjik, thënë mënyra se si vazhdon zhvillimi i tij emocional edhe behavioral në këto sekvenca të jetës tij, cilat janë shumë të rëndësishme për një individ, ashtu, thënë arsimimi fillor, bazik, edhe ai i mesëm dhe të shkollës mesme, janë ato cilët ja përcaktojnë rrugën e jetës një individi, po ende më tepër kisha thënë fatin e tij në jetë. Ashtu që nëse ka reperkusione çfarë do qoftë të shëndetit në këtë moshë, në moshën e vonshme këto do të stërzmëllohen. Ashtu nëse keni një fëmijë i cili ka probleme emocionale, mos them çrregullim, në moshën kur është në shkollën fillore, në arsimin fillor, pritni se do të ketë probleme jashtëzakonisht të mëdha në adaptimin e tij më të tjeshëm në jetë, arritja në një kualifikimi profesional, krijimin e një jete të pamvarur materiale, emocionale, sociale, kreativitet. Ashtu që këtu e prekëm tani segmentin e peshës të seriozitetit të çrregullimeve në moshën fëminore, se ndërlidhen me gjithë periudhën e jetës të atij individi. Mirë, doktor, zakonisht mjeku është ai që diagnostikon rastet më të rënda, përmendet autizmin, Down sindromin, do ai fusnjë këto po e disa diagnoza tjera. Po çka me ato që për shembull nuk vërehen shikim të parë ose në aspekt fizik dhe nuk e dim se kemi të bëjmë me një fëmijë që ka nevojë të veçantë, unë do them kështu me nevoja të veçanta. Dhe këtu ndoshta është ajo lëshimi ose ai lëshimi më i madh si i yni i prindërve, si i shoqërisë rrethit familjar, nga se ngurojmë edhe të themi edhe sikur ti shohim simptomet e para, mjekësor, stafit pedagogjik, po, gjithashtu stafit social. E këto më duket se janë probleme më serioze, të cilat domethënë nuk diagnostikohen me kohë dhe nuk dim se çfarë po ndodh dhe shumë e qelluar, domethënë ne dim se nga ato numra statistikorë që do t'i përmendem pak më parë, aproksimativ, po çati diku ndian. Ne në institucionet mjekësore, jo vetëm këtu në repartin ton, flas për tan sistemin shëndetësor, në shtet, republik, jemi shumë të kënaqur, edhe pse nuk kemi statistikat sakta, në qëfë se trajtojmë, mos u demoralizoj, po të 5-ën dhe një 3-ën të asaj që regziston në teren. Gjithë tjetra që ndronë e pa diagnostifikuar dhe normalisht e pa trajtuar. Pse është kjo kështu? Për shkak se jemi shumë pak sensibil në këto probleme. Edhe pse problemi është pakës i sofistikuar, multi disiplinar, kisha thënë, për të identifiku, mirë për ka një zinxhir palet karikeve, themi, unazave të zinxhirit, cilët mundet edhe duhet të identifikojnë problemin,
edhe ta procesojnë më duqe. Aty ndërlidhen nga prindet sigurisht, e ato gjithmonë janë gati se senzori më serios, mirë po këtu kemi problemin e edukimit shëndetësor, paradigimëve të ndryshme, stereotipeve, etiketimit, gjëra e tjera që ngarkojnë problemin shumë edhe e bëjnë shumë të rëndë për të procesu. Kjo është e karikja e parë e cila na langon shumë për shkak të gjërave që janë pjesë përsëri e kulturës ose jo kulturës tonë, si doni merrni. Pastaj, karikja e dytë më njërë është e pediatri i hershëm. Prej neonatologut, deri ke pediatrit të adult, themi, në thojza ashtu, i cili duhet të identifikojë në atë kontrolën e shpejt, ku s'ka shumë ko, se fëmija është diçka më specifikë. Sigurisht se nuk ka nevojë ta diagnostifikojë, edhe pse mundet, nëse i kushtohet, po është mjaft ta sensibilizojë prindin ose të iniciojë një kontrol plotësuese të specialistit, po. Me thënë është prindi pediatri. Pastaj më vonë. Psikologët e shkollës ku e kanë vendin këtu? Sigurisht, karike e tretë më njëherë ose naza e tretë. Atje absolut kemi psikolog në çdo shkollë. Është edukimi parashkollor dhe parashkollor edhe ai shkollor. Veçmë kur edukatorja në parashkollore vëren se fëmia diçka nuk po futet në lojë adekuat si gjithë qerët, nuk merr pjesë në grupin, ka dosjelje specifike, çfarë do të qoftë përmendën edhe vëren diçka jo të zakont, është e mirë procesohet edhe të shifet çka është, edhe dhash zoti 99% rasteve dalë se kot e ka iniciuar, është shumë mirë, se sa në 99% rasteve mos procesohet atje se diçka serioze. Karike e tretë, ose unaza e tretë në zinxhir, do me thanë, nisëm edhe njëherë ta konkretizojmë. Prindi, pediatri, edukatori në parashkollore ose në klasore, në shkollore. Arsimtari, arsimtari mund shumë letë thote, me këtë fëmijë më shkojnë shumë rëndë punët. Gjithë arsimtarët e kanë këtë problem. Në çdo klas ka fëmijë me cilët shkojnë puna më rëndë. Edhe gjithmonë, gati se gjithmonë, të këto fëmijë fshihet problem zhvillimor. Mirë po, pedagogu për shkak përsëri shpeshherë për fat keq, stereotipeve, paragjykimeve, gjithçka e mundon edhe prindin, se çdo njerëz janë pastaj edhe arsimtarë, janë prindë, çdo prind janë. Kan problem ta procesojnë këtë spaku, ta konsultojnë psikologun e shkollës, i cili nuk ka informata detale për atë çka mund ke fëmia, mirë po disa ideja shumë më të mëdha sa pedagogu, arsimtari, ka. Edhe mund të gjërat të identifikohet, thotë, po, kjo si duket, është gjëja që duhet procesuohet në instanca më serioze, më profesional. Veç më ne kemi nxjerr problemin në pas, si thunë. Është, kjo do të ishte punë jashtëzakonisht e madhe. Kjo do të ishte punë aq jashtëzakonisht e madhe sa unë ja haptës po e them në medium se kam vendos, dhash zoti do më jap fuqi, edhe energji, edhe kohë, edhe ta bëj një aksion, një projekt, sidoqoftë, ku thiren këto psikologë dhe pedagogë të arsimimit fillestar, edhe pak sa të rifreskohen informatat cilat të i kanë marrë në edukimin e vetë, mirë po janë të shpejta edhe në shumë landë, të i rifreskohen dhe të i veqojnë pak si të veçanta të shëndetit mental të fëmive parashkollore dhe shkollore, se në që se thamë 15-20% procesohen, dhe tëtë nga 100 fëmi cilat kanë nevoj në i shofin vetëm 10-15-20, 80 në ngelin. Ashtu edhe çfarë bëhet me ato 80? Ato janë fëmijë cilët dështojnë narsimim, cilët devijojnë më vonë, se tanë kohën janë problematike, dhe më në fundë ato e pranojnë, se unë jam si duket prej Zotit i bëhen problematike, dhe me të vërtet nisim bëhen problematike. Ashtu pastaj ne kemi qëto raste sociale, kriminogene, cilët janë bëhen pa dëshirën e vetë tilë, se i kemi lanë anësh, kanë pat problem shëndetësor, ne nuk ju kemi ndihmu. A mundet edhe një depresion i thjesht me shkaktu një problem më serioz? Sigurisht se po, depresioni është çështje tepër serioze, sidomos në moshën fëminore nëse marrim. A kemi depresion edhe te fëmijët? Edhe atë si thash, si çdo kategori tjetër, depresioni nuk është as pak i privilegjuar vetëm për të mëdhenjtë, është edhe ke fëmijë, bile, siç thash, si çdo diagnozë tjetër, depresioni është shumë më i rëndë, edhe shumë më kompleks ke fëmijët sesa ke adultët, edhe me pasoja shumë më të mëdha sesa ke adultët. Nëse një depresion cilësi do të qoftë diagnozë e shëndetit mentale kapën një adult një periudhë kohore, 2 muaj, 3 muaj, 5 muaj, mban një vjet, kalon edhe rekuperohet prej kësaj, se ka qenë një fazë themi e rëndë i jetës të ati, gjarje traumatike në familje, ngjecje pa punë, zdiçar, gjithë ne reagojmë sigurisht me një depresion tillë, edhe na kapën një 3 muaj, një 5 muaj, 6 muaj, për një vjet ne rekuperohen prej kësaj, themi, në kushte normale. Po një fëmijë kur atë kapën me moshën 8-9 vjeçare, 10 vjeçare, futet në të, ai ndonjë farë forme rekuperohet prej saj, mirë po,
për dallim prej adulti ku ka qenë vetëm reaktive në atë periudhë të kohës, te ky ngjelen futet në strukturën e tij të personalitetit, edhe në siguroje fare si vogël e një trëndafili. Tri ju kur e venin tok, thatë bëhet kaq i vogël trëndafili. Kur e hudhën një tok të butë bëhet trëndafili shumë i madh. E kjo është ai trëndafili në tok thatë çka ngjel. Prej këtij do të bëhet shumë pak. Dhe kret arsye është te çrregullimi emocional ose depresioni konkretisht nëse e marrim në moshën e hershme. Afshar ky trëndafili i madh i cili është rritë dhe ka kap depresionin moshën 40-50 vjeçare, aty do t'i bin disa gjethe ande kanë dhe vitin e ardhshëm përse do të lëvizojë mirë. Ky trëndafil i cili në vogëlsi është lënduaj do të ngjelë gjithmonë i vogël edhe kapacitetet e veta cilat ja ka dhënë Zoti dhe natyra, si duket asnjëherë nuk do t'i zhvillojnë potencialin e plot. Dhe kjo është humbje shumë më e madhe në krahasim se. Atëherë na përkujtoni doktor, na sqaroni pse jo dhe na informoni, si mund të dim se një fëmijë ka probleme të këtila? Qëfar është ajo shenja më e rëndomt, ndoshta neve na duket shumë qështje ose shumë një ves i fëmijë, dhe me thënë mund të na duket normal, po ne nuk e dim. Pa. Që spaku në këtë kontekst, dhe për të gjithë ata që ne e shofin këtë emision, nëse eventualisht e gjejmë vetën ose e shofin, le ti mësojmë disa nga shenja që na bëjnë me dije se kemi problem me shëndet mental të këtij fëmijë, që nuk është i dukshëm. Teknologjinë e diagnostifikimit, e cila finale gjithmonë është tek mjeku, do të thotë. Mirë po, çfarë të vije ke mjeku, dikush duhet ta iniciojë. Ai çfarë të iniciojë, nën kuptohet se nuk është pacient jetë super profesionist, se gjithë ne kemi fëmijë në shtëpi dhe nuk jemi gjithë profesionist psikiatër. Por si prind, secili prind njëherë duhet mundohet të ketë një edukatë themelore, bazike, me informata bazike të shëndetit mental të fëmijëve. Është specifike. Sigur, nuk e kemi më qartë cilë është normale, cilë ajo çdo sjellje na duket. Sidomos në kohët, ndryshe, po duket. Sidomos në kohët bashkohore, ku ne si psikiatër përdorim një termin ku patologjia është normalizu. Tani më ne nuk bëjmë dëllim ndërmjet patologjisë dhe normales, se realisht të në shoshria në një farë formë është futë më një farë patologjie globale, ku veç më vlerat e asaj qarë është normale dhe qarë është e andej kufirit normales, janë bërë aq të buta edhe aq fleksibile. Ose edukat, për shembull, tek fëmijët, mungon ose nuk mungon. Mirë po, në qoftë se lëshohen në rast konkret, domethënë me një shtëpi ku ka një fëmijë i cili manifeston disa probleme, kisha thënë se edhe nuk është shumë rëndë vërejt se ky fëmijë ka diçka problem. Cilat do të jenë shenjat? Tani po u fut në detaje profesionale, unë kisha thënë. Çfarë tjetër më e kapshëm për secilin, qoftë ai prind, po e kërkoj, doktor. Prind me shkollë fillore ose me fakultet, prindi cili ka fakultet, po s'ka lidhje me mjekësinë, ose është psikolog, po është inxhinier, po ka një edukatë, pa marrë parasysh, është pak i edukuar, shumë i edukuar në kuptimin intelektual, çfarë konstelacioni familjar ka, nuk është me rëndësi, është mjaft të ketë një sensitivitet në vete, se ky fëmijë zhvillohet normal si gjithë qirot, ose jo. A ka diçka specifike ke fëmija im? Prindi gjithmonë është e qarë dhe arsyeton fëmijën e vet 1 milion gjëra. Po gjithmonë kalohet një pikë kufiri dhe kur prindi e vend dyshimin se këtu diçka si duket nuk shkon si duhet, është e mirë ta konsultojmë mjekun. Edhe është Zoti gjithë na bombardon neve sepse kemi shumë punë, edhe zbulojmë se 90% tyre vin kot. Inshallah. Po. Shiqur Zotit. Po mos ngjaje se 90% prej atij që duhet vin zvin asnjëherë, edhe ai fëmijë ngelen në shtëpi, nuk identifikohet se ka probleme. Qovë se fëmija nuk është i zakonshëm, kaq. Ska ku gjemë atër. Tani më rëndë dim se qëfar është i zakonshme, qëka nuk është e këtë një fëmija. Si cili për neve kemi një sens. Po të themi, në qovë se fëmija merë pjesë në loj me gjithë fëmi qërë, në njërë adekuatet, të një është pak më kryen eqë, për bënë do fesatet kota, ande i kande, okej. Okay. Mirë po, në qovë se loja vazhdojnë rrjetë, a i tërhiqet anash, ka një stil dvet lojës, cila nuk përputhet me grupin, grupi nuk e pranon, anulon është veç me janë shenja, cilë duhet shifet se pëse është e kjo kështu. Ka shenja shumë të konkrete, fëmija me të folurit nuk zhvillohet si duhet. Më thanë, vinë mosha 2 vjetë e gjysë, më thanë, dërin 2 vjetë mund pritet, po, i ka veç më 30 muaj, ashtu, 32-3 muaj, ende nuk i lidhë 2 fjalë, ose i shqipton me shumë probleme, veç më është e shenjë, cilë duhet të vrapohet. Në qovë se tecurit e ka shumë vonë, edhe pse këtë duke që nuk është psikiatrike, po është psikiatrike, në qovë se, në thënë, pjekuria motorike rrjetë shumë randë, në thënë, në basë moshës dikone 18-20 mujore, 1 vjet e gjysë 2, gati se ashtu, veç ma është e shenjë cilë duhet shifet. Të me thënë, si pas jush, fëmija derin 3 vjeqe duhet veç të folë,
të flasi normal. Ka çrregullime të cilat tan bota mundohet edhe disa shtete bile kanë arritë edhe më të lavdrohen jashtë masë, si kanë arritë disa diagnoza që janë specifike për moshën e fëmijëve, si është autizmi, ADHD-ja, i diagnostifikojnë me 24 muaj. Perfekt. Atë thonë italianët, atë thonë amerikanët, pse? Për shkak se nëse kapni kaq herët, ju taj mund bëni rezultate të atashme. Ka potencial, se truri është plastik, themi, zhvillimin e sipër me dhe ju mund interferonit, ndikonin atë zhvillim. Kur i bëna 5 vjetë, 6 vjetë, 7 vjetë, veç mua ki plasticitet është shumë më modest. Ashtë me automatizm, rezultatit se të mund të imrini janë më të kufizur. Edhe pse mund bëhet, nuk thotë që është i fshim, veç mua edhe nuk bëhet kur gjamë të, po bëhet për fatë keq më pak se sa me këto mosha, që rëdhë thotë, se do të ishte shumë mirë në qofë se mund të diagnostifikojmë para moshës 3 vjeçare. I përmendëm në disa, ka edhe plot që era diagnoza në atë kuptimin, po kjo kategorinë, derin 3 vjetë jemi të sigur se fëmija është në regull. E ti bëjmë disa kontrole pediatrike dhe pediatrin që se në thotë se duhet konsultohet psikolog, psikiatr, jo të ikim asaj se qërë u bënë kjo nuk o fëmija im të edhe ta umbim kohën. Nga friga, nga qërë dhe thohet, po jo së është fëmija im, mos të pranojmë realitetin me fjallë, qërës umbim kohën më të vyshme, më të vlefshme e umbim. Në regull? Asaj duhet ikim. E tani se nisëm për diagnozë, dhe të ka një seri, shenjash, i përmendem disa. Unë kisha thënë në përgjithësi se çrregullimet mund të jenë të gjithë domenave të zhvillimit të fëmijës. Pra do kisha përmend zhvillimin senzor. Do të thotë, shef mirë, dëgjon mirë, nuhat mirë, shije mirë, prek mirë, njofton rrethin si duhet. Pesë shqisat tona. Pamurit, dëgjimi, nuhatja, shija, prekja. Janë rregull, shkojnë sinkron ashtu si e parashef natyra, si e shohim ne se është mesatare e zakont. Sigurisht një prindi pa edukur, edhe profesionistët e kanë problem në cilën mosh sa duhet jetë. Mirë pa e shohim se diçka kërcen nga mesatarja, duhet të reagojmë. Edhe dhash zoti reagojmë kotë. Po mos dhash zoti nuk reagojmë, ashtë dhe qëka. Pas Pastaj, ashtë domena motorike. Dhe thotë, levizit e i katë pjekura, qëndrimi drejt, dorë kam, shutimi, shkrun me cilën dorë, si mban lapsin, cilën mosh, si duhet të mbaj, bën një vizatim për moshën e vetë, ose më modest, ose më përparimtar, dhe të maten aftësit e tia motorike. Domena e parë senzore, domena e ditë motorike. Shkajmë domenën emocionale, dhe të komunikimi i ti me mamin, babin, fillim, ështu me në nëngjyshe qërë është adekuata, se ka specifika këtu diqka në gjanë, jo e zakon, diqka e qudiqme, që nuk e kemi hasë më parë, dhe në duket jo e zakon, kërkëm një këshilë. Dhe është zote delkot, ështu, si gjithmonë, po, ose tjetë tjetëra. Pas të është e fusha kognitive, ku maten aftësit e tia të kuptimit, trethit, të procesit shkaqeve, pasojave, dje tradite e lojat e vetë, ti diktojë ngjyrat, ti kombinojë ngjyrat, ti kombinojë fjalët, ti ndërlidhe fjalët, ta bëjë një lojë siç duhet, ta luajmë një lojë adekuate bashkë me atë. Gjithë ato që janë testimet e aftësive fëminore. Edhe domena e fundit është ajo sociale, e cila njësoj është e rëndësishme në aspektin shëndetësor. Se një fëmijë, ju përmendë një rast shumë konkret, mund të jetë bile me inteligjencë dhe super inteligjent, mund të jetë mesatar ose mund të jetë non-mesatar, s'është e rëndësishme. Me thonë inteligjenca nuk është faktor i rëndësishëm për këtë çfarë ju flas tani. E dyta, mund të jetë motorikisht perfekt, bën bile sport perfektisht. Mund të jetë mesatar, mund të jetë s'është rëndësi, më thon. Gjithë kategoritë mund të jetë. Mund të jetë në aspektin senzor diçka jo specifik, sikur dëgjon, sikur nuk dëgjon, ana dëgjon, as na dëgjon, nuk e dim, ashtu. S'na varveshi, më thon ndryshe. Varvesh, po, edhe më në fund e vërem se ky i bani 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet ende nuk ka një shok si duhet. Edhe vetëm kjo është shumë specifike në jetën e tij. Dhe pastaj zakonisht këto individ mund të rriten edhe deri 60 vjet i bëjnë edhe një shok të mirë, nuk e gjet në jetën e vet, thotë se është i lidhur me dikant, ende më tepër do të shifet kjo domen gjetjen e bashkëtesës, partnerit, lidhjeve emocionale ndërgjinore, çira çira, edhe themi se ky i ka gjithë kapacitetet të mira, vetëm socialja i mungon, se përmendëm socialen, është e gati se si themi tabula rasa. Edhe kjo është një autizëm specifik i si quhet sindroma Asperger. Gjithi ka perfekt, super është. Mund thëmë shaka si anglez është. Se ato gjithë janë socialisht që të... Ma të ftohën, thonë. Ftohën, thonë. E në këtë mënyrë, kërë shqipë një shqiptarës ju sigët si anglez, ku si intereson rrethi, si intereson në shokët, nuk lidhet, kjo është veçma një dyshim, se sa është zakonta, shtu. Edhe
ky mund të jetë diçka që quhet sindromi Asperger, nga spektri i autizmit, një formë e autizmit. Është autizmi nuk është diçka wow, çfarë njeriu nuk është i aftë për kurrë gjë, po ka disa lloje të autizmit prej asaj ku mund të themi ndoshta dikush prej neve mos është këto autist. E kupton? Thotë është shumë e sofistikuar. Ka shumë diagnoza të cilat ne për fat keq nuk i kemi futur ndaj në kulturën tonë shëndetësore të përgjithshme. Kjo që duhet një sensibilitet më i madh. Kemi doktor edhe fëmijë të cilët nuk socializohen ndoshta duke dashur ose në një mënyrë prindërit janë ata të cilët duke dashur të ikin problemeve as që e lëshojnë domethënë as në parkun e këshive, as në parkun e parandaltesës dhe në këto raste ndoshta kjo ku ne tham se duke dashur ti parandalojmë situatat e ndryshme, e shihni se çfarë krejt po. Qiet më të mëdha janë këtë botë, në historinë e njerëzimit, mund duket se janë bërë me dëshira të mira. Edhe në këtë rast, prindi tu desh të mirën më të madhe të mis, ta kurseje, mos të lëndohet, mos të strihet me dikë, shqetsohet, mos bëhet kjo mos e deprivon për jetës atë, dhe mbyllën në shtëpi, që është një burg vullnetar. Edhe e fëmi nuk arrin të zhvilloj aftësitë e veta sociale, nuk arrin të zhvilloj aftësitë e veta senzore, motorike, emocionale, kognitive, me fjalë që era bën një invalid për ti, nga dëshira e mirë. Edhe s'ka, mos them krim, se nuk e bën me qëllim, po është e krim, për atë fëmi se ngelen i invalidizum, praktikisht. A kapacitetet e natyrshme ndoshtë i ka të plota. Natyra, Zotja ka dhënë gjithë, po duhet zhvillohen. Se ne me lindje gjithë i kemi, gjithë kapacitetet. Mirë po gjatë zhvillimit, pas të nisim dalojmë. Dikush ushtron më tepër, dikush ushtron më pak. Pas të edhe në kapacitetet bazike dalojmë, po ato nuk janë atë dalime të mëdhoja, përveç në që ose nuk është në një farë qëllimi. Regull, qka pas diagnostikimit? Po, sigurisht, pas diagnostikimit, veç më kemi bërë punën më të madhe. Që ose ne veç më e kemi identifiku rastin, e kemi bërë punën më të madhe, cilë është e nevojshme për ato raste. Pas taj, sigurisht, e njëri ju futet individi bashkë me familjen gjithmonë, kur flasim për moshat e fëmijëve, trive, adoleshentëve, bashkë me prindet sigurisht futen në procesin e trajtimit. Jo rall, sidomos domena e çrregullimeve emocionale edhe behaviorale të cilës, realisht janë në familje, jo ke fëmija. Fëmija është shpesh herë refleksioni asaj çfarë është problem në shtëpi, atë çfarë edhe populli thotë se shifë fëmijën do të dish se është familja, ashtu? Mirë, po fëmija nuk ka fajt bëhet në një farë mënyrë jo i zakonit nëse familja nuk din funksionojë si duhet. Për atë, duhet merret fëmija trajtohet mirë, po shpeshë duhet trajtohet të tërë familja, që të ndrohen pak. Në një farë mënyrë një riedukim të aftësive prindnore, në temi, bëjmë me do informata të reja, ku të regulohen regulat e sjelljes në shtëpi, me automatizëm fëmija ndryshon sjelljen e vetë, zhvillimin emocional dhe behavioral, sjelljes në tëtë. Edhe sigurisht se në qofë sështë i pjesës të grupit të çrregullimeve të zhvillimit, cilët shumë shpesh janë determinuara gjenetikisht, atëherë sigurisht se mundësit për intervenim janë dukshëm më të vogla, mirë po ekzistojnë, edhe janë të mëdhaja, mund të bëhen shumë gjëra, edhe me fëmijën me autizëm të rënd, edhe me atë me autizëm Asperger, edhe me atë me çrregullime të vëmendjes dhe të kujdesit, cilët janë 15% fëmijëve në shkolla, shumë gjëra mund të bëhen. Po kemi edhe shumë fëmijë hiperaktiv në shkolla, doktor. Këtë thash se është një patologji shumë e shpeshtë. Edhe shumë normalizëm se ja, fëmijët ato janë fëmijë që ngjecin, dhe ne nuk dimi pastaj se kemi të bëjmë me fëmijë të lastruar nga ana e gjithëve, hiperaktiv apo çfarë është. Realisht ka problem shëndetësor. Edhe ne e dënojmë atë. Ai një është i smur, edhe ne e dënojmë. Se shpesh herë pse mendojmë se është i llaznuar ose është me çefet e veta, me automatizëm pedagogët marrin masa të edukojnë edhe ta disiplinojnë edhe në ato masa për shkak se dëshpërimi vjen shumë shpejt se në esencë fëmia nuk e bën prej çejvit, nëse është ADHD ashtu, po e bën se është i ka smurje. Edhe ai nuk mund të korrigjohet me qortim. Edhe arsimtari humbën durimin, edhe mendon se kjo është i lazuar, më duhet të merr masa më agresive, shkak ky fëmijë bëhet krishti i ri në këtë botë. E dënon arsimtari, pastaj e marrin edhe bashkëmoshatarët atë model, nisin e dënojnë edhe ato, nuk e futin loj, ti si e mirë, ti si e menë, ose i largohen, më thënë më. Bëhen delet e zeza, edhe ngelen delet e zeza për tani, edhe në vetë në qëse nuk diagnostifikohet. Ai veç më e ndronë edhe percepcionin për vetë vetën, se kur gjithë më thuin se unë e si jam i mirë, si duke dhe më si jam kam i mirë, fundi, dhe është të zotin pas ka bëjë jo të mirë, edhe mirë, unë si jam i mirë, edhe pik, edhe vazhdoj si jo i mirë. Edhe është tragedi. Ato janë ato rastet e pa adaptuara në rrethin social, më shpesh të rastet që kanë probleme me
rregullat sociale dhe shpesh janë ndashkuar nga institucionet. A realisht një pjesë e madhe e tyre janë njerëz me probleme shëndetësore. Ka plot raste. Unë para do kohë kam zbuluar prindi i cili është në moshën 45 vjeçare ka vetëm 2 fëmijë, i cili është realisht ADHD, domethënë ka pas çrregullimin e kujdesit edhe hiperaktivitetit prej familjes. Mirë, pas njerëz është diagnostifikuar shtritik apo 45 vjet, ka rrit bëhet prind, mirë, po ka probleme të mëdha të sjelljeve asociale. Në kuptimin tu mundu të gjeni farë zgjidhje se ka qenë gjithmonë siklet me vetë, ai ka gjetë çare jep rruga për të qetësu. Njerë medikamente, pas e s'kanë qenë mjaft, pas e ka kaluën substancat ndryshme, aqë ka arderin maksimumin e dozave dhe substancat më të rezikshme, cilë të jep tregu, edhe me kokaina, me marihuana, me gjëna, me sendo, është qërë. Edhe tani, kuru diagnostifiku, jape medikamentin adekuat me një tabletë cilë kushton 20 denar ose 1000 denar, pa marë parasysh, me tha një kuti për një tretim një mujor, ajo bërë print ideal, mos tham ideal. Habitet edhe me vetë veten, se si e ka përjetu dhe rigje veten, e ka perceptu si a i kjeqë i qarë banë, dhe të një mos ka kur një farë nevoje ma për të gjërë. Kërimi të kë tabletat pacientët, këto fëmijët, këto, si trajtoni me tableta, me ligjerata, apo trajtimi, me seancat ndryshme, apo si? I çrregullimeve të shëndetit mental, është i kombinuar, do të thotë medikamentos, farmakoterapeutik, ne i themi, medikamentos, edhe psikoterapeutik, do të thotë me metodat dinamike. Ose në moment s'mu kujtohesh të fjallat. Po, psikoterapeutike, cilët kanë disiplinat ndryshme, lloj-llojshme, nga psikoterapia familjare, cilët e fëmijët është më e shpeshtë ku pacienti i këtij psikoterapeuti është familja. Është pacienti i një psikoterapeuti familjar, edhe deri te drejtimet e ndryshme si është qasja kognitivo, behaviorale, edhe disiplinat lloj-llojshme të trajtimit. Cila është procedura për të ardhur fëmijët, për të sjedhur këtu dhe për të qëndruar këtu, ma mërë me një që është spitale, apo jo? Po, sigurisht, po, kemi qëndrujnë një periud të caktuar, sa mund të qëndrojnë fëmijët këtu? Po, kemi do standarde, mirë po nuk ka regull, dhe thëtë mbarësish nga problemi, njëre procesuohet, si thamë, ose nga mjeku am, ose nga familja vetë, prindet, ose nga psikiatri sekundar, primar, dhe thëtë nga në për institucionet e niveleve qera, dhe thëtë në spitale, shpishëndeti, ambulante private, qërë dhe qoftë, mund të inicohet nga pedagogu, nga arsintari, qëfë se vërën, jep një këshill prindit të kërkoje, këshill sigurisht të qkoj njerë ke psikologu lokal, psikiatri primar, sekundar, dhe pasë të ato e udhëzojnë kënde, po nuk është rast i rallë kur drejt për drejt prindi e bie drejt këtu, e qëllon në njerë. Gjithë variantet janë të mundshme, do thotë. Këtu sigurisht se ka shërbimin ambulantor, ku ne e kontrollojmë, japim një diagnozë dhe vendosim se ndoshta ky problem zgjidhet në mënyrë ambulantore, do thotë japim terapi tabletare dhe psikoterapeutike me qasje ambulantore, ku ai vjen dhe shkon për shtëpië në kontrolla suksesive, ashtu sipas nevojës, ashtu. Ose në qoftë se problemi është më dramatik, ashtu, edhe është më akut, më i komplikuar, atëherë mundet edhe të shtrihet në shtrat, edhe të jetë i hospitalizuar. E zakonisht tu hospitalizimet dikund i ka standarde, janë më ndryshe se sa mjekësia tjetër somatike, këtu zgjatin pak më tepër, se efektet e medikamenteve tona më ngadal vijnë, edhe ne duhet i ndjekim. Është prej 3 deri 4 javë, 5 javë ndonjëherë mund ngjaje të qëndrojë këtu. Keni raste të rënda këtu? Po, në fakt, ka gjithë rastet. Kur hyme ekipin, pam, do me thënë fëmijë, lëvizdin, normal, në përshëndetën po, duket nësi nuk ka bëjë. Ka fëmijë me probleme shumë të leta, me thënë emocionale, behaviorale, dhe ke fëmijë cilët kanë probleme të randa, psikotike. Dhe, a mund të jetë rrezikshëm njëri me tjetrin, apo si shkon? Shumë si më rallëzë sa në shkollë. Ha? Shumë më rallëzë sa në shkollë. Për shkak se kanë mbyllur këtyre intensive, për shkak se edhe ato janë më tepër mbyllur në vete se sa janë. Po mund ngjajë ndonjë ekses sigurisht, po i kemi në shërbimet tona, që do të kanë edhe kujdestari. Do 24 orë është e shërbimi në on, si më thon, aktiv edhe çdo gjë ndiqet, do thotë edhe intervenohet nëse ngjan ndonjë farë. Do të thonë 3 apo 4 javë derisa qëndrojnë këtu, nuk dalin jashtë spitalit fëmijët ja, ose i dalin me janë këtu, me kanë weekende në shtëpi kur shkojnë në provë, shohim të adaptohem se ne i përgatitim për në shtëpi ata, jo për këtu. Pa i shëm weekend, pa i kthem prapë, shohim se si shku punët edhe gjërat. Njëtën kohë ajo është edhe terapeutike, edhe një feedback control, shohim se si shkon puna dhe për ato është një pushim në shtëpi ashtu. Mund bën weekende 1, 2, 3
vin vizita këtu, mund dalin në borë, ka aktivitete dhe jashtë ndërtesës, të organizuara sigurisht, do të thënë nën mbikëqyrje në tan kohë, është çfarë. Edhe ka koha tjetër e cila është gjatë orarit punës kur janë mbyllur këtu, sigurisht se bën procese terapeutike dhe gjëra të cilat ku duhet janë ata prezant. Nëse një familje, do të thënë, është në depresion dhe ka provuar, ju e dini, kemi raste të ndryshme. Po, tentamente të ndryshme suicidale janë shpesh në rastet e çmimeve. Kemi ajo dhe si reagohet këto raste? Sigurisht se po, ka gati se njësoj, sigurisht se në moshën adulte triturve, me atë çfarë thash, kanë variabla më komplekse, janë më sofistikuara. Dhe njerë janë edhe më problematike. Ashtu që është sigurisht se duhet intervenohet shpejt, duhet merret me shumë seriozitet, se tendenca suicidale në depresion është gjendja më eksplicite dhe më errant në domenin e shëndetit mental. Edhe shenjat më të vogla duhet merren me shumë seriozitet. Bile kur edhe fëmija thot në shaka se do të bëj kështu, se do të bëj kështu, se më ka ardhur këtu, prindi duhet mirë të mendohet se çka do të bëhet ditën e nesërme, mbas 2 minutave, mbas gjysore një orë, dhe duhet të kesë një kujdes ndaj kësaj. Dhe ka raste kur prindet nuk mund ta marrin se sa është serioze kur fëmija thot se do të bëjë diçka, edhe mund të ngjajë një impuls, diçka që askush nuk e don, duhet me pa të kujdes. Qase fëmija veçmë manifeston një farlloj tërhjekje nga aktiviteti përditshëm, do thotë ka disa shenja depresionit. Çdo ankesë e tij për kuptimin e jetës edhe tentativat e tij, do të merrem me shumë seriozitet. Edhe më njëherë kërkohet ndihmë mjekësore. Nga ana tjetër tani po na e vështirësojnë punën doktor edhe ose afërsinë me prindërit, me fëmijët, me familjarët, edhe kjo përdorimi i teknologjisë, telefonave dhe këtu, do shta shpesh, po mund gabojmë edhe si prinder absolut, do me thënë, janë fëmijet në botën e vetë. Tu është shumë rand të vetë, ku fini se ku është e mjaft. Edhe së përdim, sinqerisht nuk din edhe si të reagon rastet të caktuar edhe prinderit. Se nga një ran, sigurisht se ka ndikimet e vetë negative, mirë po, në një emision dokumentar shumë mirë të organizuar National Geographic me një farë psikologe amerikane, një emision live ku e pyetën atë si punëtor social dhe psikolog të di kualifikimet, çfarë mendon ajo me këtë disocialitet, asocialitet gjeneratave të reja nëpërmjet mediumeve, e tha, po, mund themi ashtu, po unë nuk e kisha quajtur si tillë, po e kisha quajtur sikur një formë e re e socializimit. Edhe nisë çka, jeta ndryshon. Rregullat e gjeneratave të reja të mënyrës tjetës ndryshojnë, edhe ne t'i deprivojmë prej asaj, nuk guxojmë se ajo është realiteti i tyre dhe mënyra jetesës tyre. Mirë, po ku me e vun kufirin? Këtu është po, magjia. Për këtë këtu është edhe ajo që është më me rëndësi të dhe kësot, ose anëse keni përgjigje. Këtu me kisha thënë se ka një semafor shumë të mirë, është e sensi i prindit. Kur është e mjaftë? Për fëmijën e tyre. Edhe prindi duhet të reagojë. Qoftë se sheh se veçmë është jashtë asaj që ka tolerohet. Është shumë problematike. Se cili prind mendon ndryshe. Edhe se cili ka qëtër sens. Edhe se cili ka qëra kriter. Mirë, po një gjë është e sigur. Se cili ne të reagoje kur mendon se sa është si duhet, po ne të shofe, është si duhet dhe si jo. Edhe si të reagojmë? Edhe ju, edhe dhe disa këshita si të reagojmë, doktor? Në raste kur e shofim që fëmija nuk është... Shumë thjesht, po shumë thjesht. Ashtu siç duam, ose thjesht është i padëgjueshëm në momentin e saktë. Është shumë thjesht. Kërkohet këshillën nga profesionisti. Para se gjithasht psikolog apo jo? Sigurisht, psikolog. Nuk është turp, nuk është as çështje normale. Pedagogut konsultohet një herë dhe shif. Pastaj secili brenda kompetencave të veta, ne duhet të korrekt me veten edhe me fëmijë, edhe me fëmin. Mos i ndeshkojmë fëmijët më tepër se ka nevojë. Se jeta moderne ashtu shkon. Gjithë dalë nga dalë dhe omit, i kemi fëmijët e sukseshëm, fëmijët e ndej, fëmijët e dhe jemi në gjendje, ti shëmë 24 orë vetëm punojnë edhe të mësënë. Duhet të ketë kohën e punës, kohën e pushimit, kohën e budo dhe qëve të voglet moshës të vetë, kriterë është e jeta. Ndryshe kemi problem, që ose nuk i ka gjithë. Unë do ju lë që ju të rrumbullaksoni me disa këshilla, rekomandime, ose çfarë krejt ju flenë zemër, kësaj radhe të ndani me shikuesit e Provitës në temën shëndeti mental tek fëmijët. S'pari njëra dhe njëri ju kisha faleminderu për shansin që redhat dhe deportoj një informat e tillë deri në opinionin e gjerë publik, të kemi një koshiencë se fëmijët, të rritë dhe adoleshentët nuk janë imun të çrregullimet psikiatrike mentale, po bile e kundërta i përjetojnë shumë më dramatik edhe pasojat janë shumë më të mëdhaja sa ke adultët, edhe se mos e komplikojnë jetën vetes. Ku është normale, ku nuk është normale,
zgjedhet shumë thjesht. Qase kanë veten ndjenjen se diçka nuk është në rregull, ne të kërkojnë këshillë ke profesionisti edhe dhash Zotit del se s'ka kunifor probleme. Mirë, po mos dash Zotit ket problem, a mos ta kemi kërkuar ndihmën se atëherë ndonjëherë me dëshirën më të mirë, duke u mundu ta mbrojmë fëmin ton nga mendimi i opinionit, nga ndëshkimet, nga disiplinat e lloj-llojshme, realisht ja bëjmë të keqen më të madhe në jetën e atij e deprivojmë nga shëndeti. Edhe nëse dikujt ja hjekni shansin për të marrë shëndet, nuk dia ka diçka më të keqe për jetën e atij. Ashtu prindët tu mundu ta bëjnë të mirën, mos ta bëjnë më të keqen. Me këtë kisha mbyllë unë. Dhe ju kisha faleminderit edhe njëherë për. Faleminderit të gjithësi edhe juve, doktor, që na pranuat këtu, na organizuat dhe realizimin e këtij emisioni dhe sinqerisht besoj se do ju kemi ndonjëherë drejt për drejt, nga se linja telefonike do e bëjnë të veten aty, do keni mundësi që ti rekomandoni ose ti këshilloni prindërit edhe drejt për drejt, se tani do me thënë ata mund vetëm t'ju dëgjojnë dhe nuk mundën t'ju pyesin apo jo. Kështu që besoj se do na vini edhe në emisionin e drejt për drejt Provita. Pa qëtër do t'jetë knatësi edhe Zotit këtë mundësi, thash limiti i vetëm është se ka shumë punë, a ne jemi shumë pak. Tani brenda besoj se si do qoftë që do të gjeni ko për të qeni këtuar drejt për drejt në Provita. Faleminderit, faleminderit shumë. Ja, pra, shikues të nderuar, ndoqët këtë emision ku folëm për shëndetin mental të fëmijëve, nëse në ndoqët mirë dhe besoj se një gjithë të këti e bët, nga se rallë herë flitet për shëndetin mental të fëmijëve, unë me shpresë se do i zbatoni të gjitha rekomandimet dhe këshillat e mjekut, ju lë takim të arshëm të hënën arshme, diri atëherë, më mbeqë. Thank you.